dikush të shkon dhe kërkon divorcin nga bashkëshorti apo bashkëshortja për arsye se? Po, tani, që të sqaroj diçka për publiku në gjerë, sepse shumica nuk e ka një denë si procedohet në fazat e një divorci. Po. Të gjithë thonë, do vi, do e bëj divorcin, do tregoj një mesazh që i ka pa burit, një mesazh që i ka pa gruas, do them atë shkakun e tradhtis, do them pse më dhunoj, pse më ofendoj. Në shumicën e rasteve në Shqipëri, që pas viteve 90, divorcet me fajsi pothuajse janë inekzistente. Që do të thotë, divorci me fajsi pothuajse kërkohet gjithmonë edhe më rrallë në gjykat. Shumica e njerëzve e bëjnë divorcin me konsensus në thonjza, që do të thotë, vën atë karakterin e përgjithshëm në atë padin, ku thonë, për mos përputhje karakteresh, për shkaqje të përgjithshme, për grindje të vazhdueshme, për shkak se martesa jo nuk po funksionon më, dëshirojmë zgjidhjen, nuk e specifikojnë, por dihet rastet dhe motivet janë ato që the, nuk duhem t'i prekim, kemi prekur në çdo emision. Rastet janë po të njëjta, ato që ndrojnë, motivet që çojnë në zgjidhjen e një martese. Problemi që ndrojnë që jo të gjithë duan t'i bëjnë publike.